Dysh banorët e Big Brother, Bardhi dhe Sara Gjordeni, kanë qënë qifti me i përfolur i kësaj kohë. Për Shqipëria Live, reperi nga Kumanova ka folur më gjerësisht për zhvillimet e fundi dhe për raportin e modelen e njohur. A ju shprej lumtur që ka në kraj një partnere si Sara, si dhe tani po qëndrojnë bashk në Tiran. Ne porim në Tiran, nëna tani po e thëret Sarën, ka njoftuar familjarët e mi, kam njoftuar familjarët e saj, u shprej a i. Sa i përket planeve për dasmë, artisti shqiptar tha se nuk kanë vendosur akoma se ku do të mbahet. Nuk e dim akoma nëse do e bëjmë në Kumanov, do shohim, ka qenë përgjigja e tij.